18 prillishte data e fundit kur Monika Kryemadhi dhe Lulzim Basha u pa në kratë njëri tjetrit. Në kombinat ata hodhën posha ludimet se në alancën e tyre mund të kishte krisje, ndërsa kryeministri shtrinte dorën e bashkëpunimit në EPD-s. Do të bëj koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Pas zgjedhjeve në qarqe të caktuara, eksponentë të dy partive nuk ursyen kritikat ndaj aleatit, faktimin se PS vodhi votat, po e bëjmë veç e veç. Të dy aleatët do t'i nënshtrojnë analizës dhe riorganizimit të brendshëm, ashtu siç ka njoftuar se do të bëjë dhe PS, pavarësisht se fituese. Sigurisht gjëra të tjera do të jenë objekte analizave që ne do të bëjmë në PD, por në radhë parë çështje imediate, urgjente, me rëndësi etike për vendin është dokumentimi dhe faktimi i manipulimit të zgjedhjeve dhe marrë e masave. Bëj një analizë të thelluar në çështjen e votimit, se si rolli vota, si shkoi situata, ku u intimidua votuesit e merall dhe kjo është objekti kryesor i lësisë. Pra, të nxjerrit vërtet përpara qytetarëve shqiptar se si u deformua vullneti i votës dhe të riorganizojë lësinë. Pas kësaj analize do të vendoset dhe fati i aleancës. Do vazhdoni bashkëpunimin në tutje? Kjo do të është çështje e të dy palëve, besoj se do të shqyrtohet në momentin dhe kohën e nevojshme. Në një proces riorganizimi të lësisë do ndalim dhe po themi mësime se si duhet të shëmë bërë më mirë, ku duhet të shëmë vepruar më mirë, apo se si duhet kemi të marrëdhënjet tona pasaj qoftë me aleatë. Në 1 mars, Basha dhe Kryemadhi firmosën marrëveshjen e koalicionit, ku përcaktoheshin pikat e përbashkëta të qeverisjes, duke marrë të mirë qenë fitimin e zgjedhjeve. Tashmë që rezultati është ndryshe, mbetet për të parë nëse dyshja aleate do të qëndrojë koalicionit sërish në opozitë.